Eu politic. Sorry. Shqipëri duhet të ketë çdo drejt për çdo nën shqiptare, çdo fëmijë. Këto raste nuk kanë asnjë lloj tolerance. Vjen keq edhe për familjet e tyre pedofilëve që kanë bërë këtë gjë 11 vjeçares, por që të mbyllet kjo gjë kush përdhuron minorane. Edhe presorët në shkolla minorane pushkatim mes popullit edhe kjo gjë mbaron. Ju falenderoj të gjithë nonat shqiptare. Ju përshëndes gjithë. Vetëm pushkatim, asnjë gjë tjetër. Këtë kërkoj. Respekt. Ne do të vazhdojmë marshimin. Atë që ne kemi filluar. Ju duhet të vazhdojmë marshimin. Të gjitha fjalët janë thënë. Jo vetëm që jo vetëm sot. Çdo ditë derisa ata të marrin dënimin maksimal. Ju lutem falenderoj dhe le të vazhdojmë marshimin.